dhe tu që thash, mos pretendo nga një person që unë jam Lola, Vlora është Vlora. Harroje që të bëhet Vlora njëri tjetër. Çu është personi? Pretendon kot më tepërit. Por pijen e kishe fjalën. Po jo që kam thonë është Pianec, absolutisht. Ma nxirr në klip që un kam thënë Vlora Pianec. Ju tre. Ju tre të fol tash tret me paston. Jo. Tre. M'fal. Kërkoj falje valon un po ecim po bëj. Fjala e urt, fjala e urt popullore. Thot, kur dy vet thojnë një pit, mbaju për muri. E tash me paston të tret ju, atëherë Vlora i shdut vish në muri më nait, mund ngjit këtë. Ju të tre keni fol, një uni keni thonë, s'po thëm që keni thonë tret, po të tret keni fol për Vlorën si pjanica. Unë po boja sport. Gjesi po bon të e thashë dhe. Unë nisëm të apirulan të ecë. E ti që love që aty nga. I thash, nuk, unë jam Lola, jam këshu. Sa to që më ka thonë, o Lola, boje këte, boje atë. Unë jam këshu. Edhe Gjesi pretendon që Vlora tjetë dikush tjetër. I thash, Gjes, Vlora është Vlora. Nuk dhe bot njëri tjetër. Ka që kam thonë. Mira, më ndonë që është pjanica? Pjedashe. A më ndonë që? Pjedashe. Atyre. E theksua. Pjanica është fjallë i qikëran. I pëlqen të pi, jo që pjanica. Së unë kam pa pjanica, pjanica. Është fjallë që nuk më pëlqen valon. E themë sinqerisht. Atyre, ku gjo? I pëlqen të pi, jo pjanica. Nuk del nga goja ime. Ku është ndryshimi? Pjanec, kur e exageron, kur nuk din të kontrolosh vetën, kur i bëndëm për dëshirat e tua, i bëndëm dikuj tjetër. Kjo është si me thonë dikuj i pëlqen puna, po nuk është punëtor? Jo, një sekund, mos qesh gjëz. Edhe mua më pëlqen të bëj sport, mua më pëlqen të bëj këte, mua më pëlqen të bëj atë. Vlorës i pëlqen të pi një gotë verë. Nuk do të thotë që është pjanec. Përsa i përket përvojës jetës time, pjanec është pak e rëndë si fjallë. Gjesi, a është e rëndë si fjallë? E rëndë si fjallë është, po... Ate që e ka, Allah, se unë s'po shpikot. E ka? Po e ka pijë, është pjedashë, se e ka qef pijën. Vlora, a je sportiste? Kësi, a je pjanice? Se ma përziu Lola që ta du sportin. Jo, së jam e vane unë e pijë, alkoholit ësë nuk jam pjanice, po ma donë me pijë. Për qëfë. Atër kemi prapë problem me gjuhën Shqipe me definimin e emrave edhe etiketimeve. Po ka njës që pëthojnë, Antigon pëthojnë, dy njërës thanë, kom qef me pi, po ma donë me pi, po nuk jem pjanica. Mendoj që... Kom problem me fjallur gjuhës Shqipon. Fjalla pjanec është sinonim për njerëzit e cilët janë të alkoholizuar, të mvarur nga alkoholi që pinë regullisht, që nuk munden pa pi, edhe mendoj që është një lloj smundje si të gjitha smundjet e varësisë. Kurse Vlora nuk... Gjesi e ka përdor një shprehje e cila me populli e përdor, nuk është, ndoshta në fjalor, nuk e dia është, por... Fjalla pjanec i takon ose sinonimi i saj është për njerëzit e cilët pinë bazat rregullta edhe të cilët janë të mbarur për alkooli. Për Vlorën nuk do të kisha thënë që ka menuar as Gjesi që është e tillë. Jo, Gjesi e tha që po mendoj, tha ka vëlla, tha s'ja kom shpip. Pije dashës e jo pjanecë. E po tash, ju lutem, pije, kur përmendet fjalla pije, unë e kuptoj çka po doni me thonë. Po më tani të them unë fjallin... që se ka qef, kur ato thot vetë kam qef. Kjo fjalla në fund, pra pashtesa ec, prej pije me bo pjanec, nuk është që e ndryshon në i kuptim. Qaqë sa e ndryshon për shemull fjalla ec, ku di unë, karkalec. Hekja fjallin ec, shka për met aty. Një që a ju ka qef dhe e pranon me fjallë dhe... Ujtë, qëtëso. Baba, baba. A shë imagino, imagino, e e sola. Po, Antigon, dhe më thonë? Tash, unë e sa kuptova sonte, Vlora është pjanice, është... Shumë se në kuptum sonte. Qka tha përës... Jo. Si i thanë, edhe një shprejhje tjetër e thanë, si lëpirëse, jo. Servile. Servile. Ah. Servile.
është servile, është pjedashëse, pjanece, etutje, etutje. Mu më pëlqen që këta merren me Vlorën, Vlora nuk merret me asnjënin. Më pëlqen kur japin